më tekna, pishë më dmurna Qelat e lugë, zënda jam mërda Zara soq ka bi trubi vëhita Për të shme t'i virta, hatu hi sa hita Sa pëmi, qalti he ak Qëse e të sërbëgj në deti he hëm Ant me, bëqti he rak Që kërti himat, arbi gëm Garni he puri, apni korak Lëge ka sëf, e hi që nëm Lëpte u tegi rakse Pas rakhna he ake ka dëm